Në gjendjen mendore të çdo njeriu ndodh shpesh që Jam shkreli, me vërtet, ka lidhur me 8 qershor të vitit 1925 në një fshat të Deda i Puk. Ky është një fshat shumë i hershëm, i ngullitur në rrethinat e qytetit të Pukës, por që ka përardhje nga shkreli i Malësisë Madhe. Dhe së bashku me zhvendosin, banorët kanë marrë edhe emrin e fshatit prej nga kanë ikur. Shumë nga toponimet e atëhershme që përmend Frank Bardhi janë edhe sot. Toka vazhdon të jetë e kuqe dhe pikërisht në shtëpinë e parë të fshatit Dedej, pra që shtëpia e cila hap fshatin, është shtëpia ku ka lindur i madh. Në një shtëpi dykatëshe, ndërtuar sipas stilit të kohës, e cila megjithëse restauruar ekziston edhe sot, por në të njëjtin vend, në një vend që ka qenë rrethuar me qershi dhe me kështeja. Në atë kohë kur hina në punë, një kurs partije për tjertë, ishe sekretar atë, edhe regjistrova. Kursi ishte i gjatë, një 3 mujor, po njofta. Në rova me fort të drejtën një herë, se ishe pa mu 17 vjetat, 20 po martova. Më arë me pa tha shpinë, ku jetoj, thash po si vi, dhe shkova në Katun, në Dedej Pukës. Atje ishte, me shku ishte kallaj, shkote shumë mirë. Shkova pa shpinë. Shpia e jemja, me shpinë e tyne, edhe me mëmë, si ishte. Po prëpë, ishte njëri që edoshe, taman edoshe, edhe e du. Me te jetojmë duke, si kur e kem pas zot shpijet. Zeneli, bashkë me motrën e tij, ishin nxënës të Migjenit. Shkolla Migjenit ka qenë e vendosur në atë që quajnë atë kohë qendër Pukë, siç duket ka patur një diçka të veçantë te ky nxënës, përderisa bëhet edhe personazh i novelës së Migjenit. Migjeni 2 herë ka vizituar fshatin ku ka lindur i madh. Si nxënës i Migjenit, Zeneli ka bërë një rrugtim jo vetëm të pazakonshëm, por edhe me të gjatë të tjerët, sepse ai ka qenë edhe sheptor shkollë tek Migjeni. Ekziston në Muzeun e Shkodrës, ose të paktën ka ekzistuar kur një letër e Migjenit drejtuar ministrit të arsimit asaj kohe, ku kërkon pikërisht Zenelin të jetë sheptor shkolle. Dhe ka qenë edhe diçka shumë interesante, i thotë është personazhi i novelës që të kam dërguar me lexu. Për herë të parë dhe të fundit Migjeni shkruan një novelë, si quhen novelët e veriut, për njëri të caktuar, një njeri me emër. Pra jo një personazh të krijuar në fantazitë e tij. Edhe për më tepër është hera e parë dhe e fundit që Migjeni bën portretizimin fizik të herojit të tij. Zenel Islami ndoqi gjimnazin e Shkodrës e me pas u përfshi në lëvizjen antifashiste. Aty e mori Jordan Misja, i cili ishte mësues në Pukë.
Në këtë periudhë, Zeneli është njohur edhe me një ndër herojtë e arshëm të Vigut, Naim Gjylbegu. Pas përfundimit të luftës dhe me mbështetjen e Nakos Piros dhe të Luli Pilishovës, emërohet sekretari i parë i Komitetit Partisë së Rinisë së Pukës dhe sekretar i Rinisë së Qarkut të Shkodrës. Dhe një vit më pastaj emërohet sekretari i parë i Komitetit Partisë të Pukës. U fejova. Pas 3 mush, u fejova në qeshon të toru martova. Shkova në fshat me jetu. Kishte një nanë të mrekullueshëm, shumë inteligjente. Gjeta dhe i kunat me 4 fëmijë, që kishte dek burrë e kishte marrë i vëllai me jetu. Po gjeta dhe rrethin e mirë, këshënit e mirë. Pata dhe një të mirë, se pata një nuse që erdhi mas mejet, Gjemile i kanë pas të emrit, e shoqjes malit. Po në Pukë kishim i shoqni të mirë. I shoqni ishin tam shkodran. Dhe, si me të thonë, mbledhshim, koshim një drekë ose një darkë, se drekat ishin pralla. Përpara ishte sekretari i parë. Mandej shkaj kryetar pushtetit. Mandej na shkaj prap sekretari i parë. Rreth vitit 1947, në klasën e dytë, do më thonë, isha një nxënës shkolle, si gjithë varfanjakët e kohës, plus asaj që unë isha dhe jetim, ishim në shkollë dhe na njoftuan se do vinë për koncert asambli Shkodrës. Aty, përveç të tjerëve që kënohen mjaft njerëz si të Luqi, Miloti, Zelia, e tjera, artista Big Pepa, e tjerë. Mësuesi i thotë, na kena thotë edhe një djalë, thotë, që shkruar thotë pralla saj, edhe vetë mësuesës ditë me thonë që shkruar poezi, edhe vetë prodhimi jam si ishte ndonjë poezi, për të thonë poezi. Edhe nërë të tjerë, që ishtë një Rikeniani, po kishtë edhe i polic diku mas shpine. I thotë, i thëmë, po kush është qaj? Edhe me habi duke e pytur, pa sekretari i parë i rrethit Pukës. Kush mërë? Është Zenel Islamit. Ai rike i folur me njerëzit i qeshur, i dashur, dhe mos me kanë i drujtur kush najti. Unë i sa unë, si drejtim ti, me dëshirë për të folë, hajde dhe më qiti duart në qafë Zenel Islamit, Zeneli, edhe më tha, po hajde, tha, djali, tha, po ti qenë ke djali mirë, po qa ke shkruar? Po kam shkruar, për shambull, thash, një punë si punë vjeshe. Po si, qaj ke thonë? I kam thonë, po jetojmë këtu në Malsi, po e shojmë jetën, si ashtë mazi, 2 plom tokë, me mira shpi, edhe kjo, bek një stumi, ku e merë lumi, e merë proni. Këtë pak u më vretë, se nuk i pëlqeu ato përshkrimin e varfërisë. Unë tani, për me dzerë edhe unë vetë, thash, po, vazhdoa, thash unë. Po, me gjitha ta, thash, me partinë, dhe shkojmë për para, po, në atë kohë isha i knaqë, të i thonë që, po ha brushe, po ha mara, të një këshunë i dejtë më Hilbala. Pra, ishin ato të fshatit, i fshatit, dërë të raketë nuk kneshën ata që nuk meta do më thonë pa full. Ajtë ashtë në gjëj me knesi këto gjera dhe me thonë drejtën, meti një gja që më dha jetë, ku më dha ti tha nuk je tha ma tha Frank Mhili, tha së Frank Palushi, ti tha je Frank Thaqe, ti tha je tha artisti Miliskaut. Gjithë me knesit madhe, për i fëmijë shumë i punë 8-9 vjeç. Në atë kohë kjo ka qenë e zakonshme, sepse në atë kohë në ndërtimin e Kocixozës partia ishte vënë nën sigurimin e shtetit. Dhe pat goditjen e parë, por nuk ishte aq e rëndë sa ta thynte shpirtërisht. Goditja erdhi nga vrasja e një miku të tij shumë të afërt, komunist në orët e para, figurë e shquar nga qarreti i Pukës, Zenel Islamit. Në atë kohë folë se Zenel Islamit e vranë diversantët në përpjekje, por i madh duke qenë në mbretësi të tyre punëve, të dinte që vrasja e Zenel Islamit ishte një enigmë e madhe.
Filma së vrasjes së Zenel Islamit u vra një mik tjetër i tij, Lek Berisha. Lek Berisha është një vrasje e hapur e sigurimit të shtetit, me qëllim që fajt i ngelej bandave që ishin në përmale dhe të nërmerrë një reprezalje në Iballa. Dhe pikërisht për këtë arsye ai dërgoi letër në Hoxhës. Një letër ku dëshmojnë për krimet e sigurimit të shtetit. Por kjo armiqsoi me një grup që kishin përgatitur goditje. Disa komunistë vjetër që kishin qenë anëtarë të partisë komuniste që nga 8 nëntori, që ishin në moshë të madhe, pra ishin 30 vjeçar, 40 vjeçar, ishin të revoltuar si është e mundur që një 19 vjeçar për 20 vjeçar na qeveris ne, na drejton ne. Edhe ato, në bashkëpunim me sigurimin e shtetit, hapën dorsin tjetër, dorsin e dytë, të cilin e citon edhe Enver Hoxha në materialin e tij, të 52-shit. Zenel u num aq shumë sa nuk ta merr mendja. Zenel. Bile pat shumë kundërshtime. Se përroja partisë ishte më shumë kishte shkodran se sa kishte Pukjan. Tha, shikoni, tha, kjo se unë jam Pukjan, tha, Pukjan do des, tha. Këtë Pukjanin e kini vra, nuk është vra, pa e kini vra. Është edhe i tjetër Berishen, një ballet Puks. Kur e ka marrë vesh për atë Berishen, se ka kënë shumë visjut, aty ka folë shumë. Tha, jo, tha, doni me na këput kryt ne, e doni me lanë vedin, për ne jena Pukjan. Pukjant janë të fort, kështu që s'keni që më. Këtu ka kënë Zev Gashi, ka kënë Alilika, Hysni Tivari, ka kënë Kemal Gjani, ma vonë i shkrui letër Enver Hoxha. Enver Hoxha qëj Adil Qaçanin, e se të sqaroj këtë muhabet, këtë trazim që i pat me mujt tana. Rrethanat politike si rregull gjithmonë janë të mpleksura, sepse vinë e rrjedhin sipas interesave dhe influencave. Edhe politika shqiptare asaj kohe nuk ishte si të dilte nga ky rregull, sepse të dyja grupet që ishin krijuar në nomenklaturën komuniste të asaj kohe kishin interesa dhe botkuptime të ndryshme. Prandaj dhe ishin rreshtuar sipas formës klasike të politikës, në liberal dhe konservator. Ishte koha kur nisi përplasja mes tyre. Në i balë, doli duke qenë reakcionit i balës duke qenë vendlini Jakub Miraks, kolla që ministri i brendshëm i fashizmit. Edhe flisje i balje nënkuptoje Kolbi Mirakën. Edhe gjithë i balë si të bërë në armiqë. Zeneli shkoj vetë një balë, i shkoj Komitetit Sinor të Partisë Punës, Enver Hoxha direkt, që nuk janë të gjithë armiqë. Ka dhe komunista, bile dolin e pritën brigatën sulmose që i ardhi i kanë dalë, i kanë prit, i themi në Qerami, i kanë dalë, i delegacione i kanë prit, se me rreziku se po e dik brigata i balin, krejt. Ky ka pas konflikt me Zev Gashin. Zev Gashi që një njëri, karrierist, i grupit komunist të Shkodrës, bën një letër anonime në Komitet Qendror se kur Zeneli përkrah klasat e përmysura. Pastaj në kohë bën një letër se këta fillon luftën mes njëri tjetrit, se Zeneli nuk ishte nga ata njerëz aq i urtë sa ishin djemtëri. Kjo është karrierizmi i këtyre, se si këta djemtëri. U bën sekretari i parë Zeneli 20 vjeç. U bën kryetar komiteti i Drizmeti 20 vjeç. Ishin trinis këta, mas pare fillon me rinin komuniste, edhe u bën kuadrat kryesor. Si më na zënë vendin ne jemi nga grupi komunist të Shkodrës me lus Partisë Komuniste të kohës. Ky karrierizëm unë nuk e di, sepse duke u nis nga dokumentet njerëzit, kjo do të jetë karrierizmi ka qenë i zhvilluar në Malsi deri në vitet deri në fund. U bashku me Mark Dodanin, me Nuri Dhazanin, me Bytyq që ishin atë, po ishin ja 7-8 vete. E luftonin se kishin, pse me na ordnu Zeneli, se Zeneli ishte i ri. Mas me kenë unë që i kam luftu. E më shoj që i shkruaj një letër në Enver Hoxhës. Aty erdha Adil Qaçani, e seroj edhe u bu prap sekretari i parë Zeneli. Zenelin e kishe gjithmonë në pugash. As vite i herë në 10 ditë. Zenelin e të qoshin qilë. Zenel thotë zbata, s'ka puka ma.
thoshin pukjon, pleqte. Zeneli duhet me na urdhuna, jo Shkodrani. E kishin këtë gjelozi. Kur ishim ikme prej Zenelit, tanë pukjant kanë qase kur ikme Zeneli. Edhe u çudita se një pukjan prej fshatit Ndedej me kënë Zeneli Migjenit, atë po edhe u krenova. Taman u krenova, edhe krenohem edhe sot për te. Kudo që e takova mrapa në Puk, po edhe në Shkodër, edhe masi ka shku në Bashkimin Sovjetik për filozofi, kishte masi ka këthuje, edhe vitën pushimet në Shkodër, po vite edhe në Puk, me po atë afërmit, me thote, o, ku i e, thote, poeti Emil Skaut. Ai, me pamjen e ti, i qeshte ftyra. Është tepër e çuditshme të gjash një njeri t'il që me i fol vetë pamja, pa fol goja e ti. Interesant shumë është në materialin e vitit 1952, pra në qarkoren që Enver Hoxha si sekretari i përgjithshëm, në shkruar nga ai, i drejtojnë gjithë Komitetit Partisë në rreth, është sepse për herë të parë dhe të fundit, Enver Hoxha në vitin 52 e pranon që sigurimi i shtetit ka ngritur një dosje për sekretarin e parë të rrethit pa marrë lejnë Komitetit Qendror. Ka ana tjetër ngre edhe një problem tjetër, që Komiteti Qendror pas ka patur drejt të vënë në përpunim sekretarët e parë të rrethave. Pra ato nuk kanë patur besim as tek njerëzit e vet. Dhe kështu ndodhen këto përplasje. Prej Shkodrës shkuan katon. Atje gjeta, si gjeta. Për në temim dhanë 2 dyshek. Një dyshek e dhash nans Zenelit, se fletë në firi, një dyshek fjet me na, se në do të ma shumë. Më ndajna, me fort të drejtë disa kohë nuk mujta me fjetë, se nalt ishin pulat, posh ishin baktit. Që edhe era e baktive, edhe pulat, s'kam fjetë, dhe që mësova. Kur ka ikë Zeneli, që ka iku tha Zeneli, të ikë lesh Zeneli. Leshin apriti shumë mirë, se nuk, katom Zeneli. Erdhë Enver Hoxha dhe ishtë një kapo. Zenelin të nga qetë, edhe mërë shokur në vend me detë që sirë dhe për para me pa filanit. Po pse me pa filanit? Të nga qetë, Zeneli të nga qetë me hysë një kapon. Pjem telefonin në shpi. Ke Zeneli në shpi? Po, thosë në e kam. Ishte aja që, roja që e shëjshnonte, e runte e në verit. Pa ma qitë të të fje, ma që e qita. Thot, po ti thot edhe qetë, thot, edhe traktorin e gatë, po e në rritë në kapton, dhe thot, gjithë që mund të ndim. Thot, hajde thot se të kanë e në veri. Vine e marë, e shkon. Aty më me i thot, e në veri i thot isë një kapos. Thot, tash thot, këtë duhet me shku në shkollën e partisë, në Moskë. Kishe të volin, sa kishe lim, ishe në maternitetu. Vjen më thot, më i dritët, vjen keq me të thonë, thot, po, edhe mirë është për ne. Hajri shala qash, thot, duket për më qojnë me studiu në Moskë. E erë keq që po ikte. Me fort të drejten atje dole shumë mirë me. Unë shkova para, se shkoshe vazhdimisht të shifshe në në Zenelit. Në Moskë, ai ka qenë në një gjysmë survejimi, si më të Nuk është rasti i parë. Shumë studentë që kanë qenë në Bashkimin Sovjetik, në Moskë, sidomos në Moskë dhe në Petersburg, kanë qenë vazhdimisht të njekur. Në dosjen e tij në Ministrinë të Brendshme figurojnë gjëra të tilla. Nga ana tjetër, ai pat fatin që u diplomua me medaljet artë, si student i vitit. Dhe në atë mbledhjen e madhe që bëj, kur diplomoheshin të gjithë studentët e vendeve të demokracive popullore, përshëndeste një prej tyre. Edhe në atë vit, i takoj Zenelit përshëndeste në emër të gjithë studentëve, ishte i pranishëm edhe Nikita Hrushov, dhe ai foli disa fjalë pozitive për Zenelin, që u thej së arshëm demokracive. Në atë moment ai i bëri mirë, po me forë nuk i bëri mirë, sepse u prishën marrëdhëniet me Rusinë. Zeneli shkon për të kryer studimet për filozofi në Moskë. Atje ka qëndruar 3 vjet. Vlerësimet e kohës, edhe nga liderët e partisë punës, që atëherë kanë qenë maksimale. Duhet jemi real.
atyre janë dashur këto njerëz të cilët kishin një farë autoriteti dhe e kanë përdorur atë. Është 2 herë nga Enveri, dhe 2 herë publikisht, është përcaktuar Zeneli si Lenini i Maleve, si njeri me autoritet të jashtëzakonshëm, si orator i lindur, si me bon sens dhe të tjera. Në vitin 52 ka qenë, si të thush, fillimi një idili, si të thush, e rritjes së emrit të Zenelit. Mos harrojmë se veç Migjenit, për Zenelin kishte bërë një tregim të famshëm në Nëndobulka. 2 Zenelet. Nëndobulka ishte në shkrimtarët më të njohur të kohës. Në vitin 1959, Zenel Islami emërohet në Elbasan, fillimisht si sekretari i Komitetit të Partisë dhe më pas kryetari i Komitetit Ekzekutiv të Rrethit. Dëshmitë e familjarëve të tij pohojnë se ai nuk e kishte me qef lëvizjen në këtë qytet. Po përse ndodhi ajo? Dhe përse një kuadër i lartë partije si Zenel Islami e dyshoi emërimin në këtë qytet? Që folë diçka që unë nuk e kam dokumentume, po e kam si një gjume. Kërëshovi prej thohet që erdhë Kërëshovi prej bëni vizitën në Shqipëri, edhe i tha shokët në vërë, tha Zenelin tha ku ke lanë, tha. Ku ke lanë dhe Zenelin, ku ke qu, tha. E kam qu, tha sekretarët parë, tha në Elbasan. Zeneli tha më e afër, se duhet. Jo se Elbasani nuk i pëlqente si qytet, por e kishte gjithmonë idenë që i shërben më mirë njerëzve të tij duke qenë buk ose në këto rrethet ku kishte njohuri, ku i dinte sa njerëzit. Megjithatë, ai e mori përsipër atë detyrë si gjithë tjerët dhe ka patur konflikte të dy palëshe, 2 anshme. Në Elbasan ka jetuar një degë e familjes Gjylbeku. Kanë qenë si fisi mall të përfshirë në 2 kahe. Një pjesë ka qenë me luftën asaj shqiptare, një pjesë ka qenë me ballin kombëtar dhe sidomos me legalitetin. Njëri nga Gjylbek, Musa Gjylbeku, ka qenë edhe ministër në kohën e Gjermanit. Dhe pikërisht nga kjo dega që ishin të lidhur me legalitetin apo me ballin, jetonin në Elbasan. Dhe i mati trajtonte ato si vëllezërit e grupit. Edhe kjo është fillimi i kontraditës me Thomadelianët, ose me Katina Starin, me këto. Memorie është që pikërisht në atë kohë i matë edhe njëherë dërgoi letër me dëshirën e tij të rikthehet në Fuk. Dhe filloi të rizgjonte edhe njëherë ngjarjet e Iballës edhe të goditjeve që ishin bërë në disa familje të cilët kishin emër. Nuk them se i matë emëronte për shembull familjen e Mirakajve, që të jemi real, të jemi të ndershëm kështu. Po shumë familje të cilët kishin qenë në hyjmin e Mirakajve dhe që ishin internuar apo ishin dëbu nga zona atyre, ishin thjesht viktima të kohës që kishin parapri ardhes të socializmit, komunizmit në pushtet. Rihapja e tij disa çështje të nxehta, siç ishte i ballë apo ngjarje të tjera që kishin ndodhur në atë kohë, duket e rënduar situata. Po ashtu situata u rëndu duket edhe nga një thënje në atë kohë si që flite, ose që shkruar me vonë e Khrushchevit, kur në Shqipëri që Zeneli nuk ja kemi dërgu këtu të dërgoj një qark, për drejtoj shtetin. Në një periudhë, po thuj se 40 vjeçare, goditet më të mëdha të kuadrëve kanë qenë në veri. Nga ato që fillon luftën, ose që u bën kuadrat e para të luftës ose të komunizmit në veri, nuk eri po thuj se asnjëri. Që nga më kryesori i tyre, siç ishte Tukjakova, dhe deri tek Arifgashi i Tropojës. Vjen. Hemar Zenel thot, na kanë qurë në Elbasan, si kur më ra pika. Qa kejtë? Thash Elbasani nuk po më pëlqen. Me Elbasani të mirë për e hanë. Po ati nuk i thash. I ka shkun, sa erdhi prej kur, unë kam shkun 8 orë. Atje Elbasan si të donë e deshten. Pre aty më dhe atë qënë kryetar për shtetit. Aty pat një masmarrëveshje me Thomadelianin. Erdhi te unë, tha drita pata i fërkim me filani. Pse më pata i fërkimi, që të desh fërkimi? Baba im ka qenë kryetari i Komitetit Ekzekutiv Qarkut Elbasanit, që nga viti 1954
Edhe deri në 28 korrik 1960, kur u arrestuan për veprimtari armiqësore me grupin e ququetur të Mesevës. Nga kjo periudhë pastaj filluan persekutimet. Një ndër miq më të mirë që kishte ishte edhe Zenel Islamit, si nënkryetar i komitetit. Ndërkohë miqësia e tyre nuk rrite vetëm si pjesëtar të luftës antifashiste dhe si kuadro të Partisë Punës, por rrite edhe nga një lidhje miqësie, sepse Zenel Islami ndërkohë ishte baxhanak me vllain e Temesekos, me Sulo Sekon. Dhe që bashkëshortja e tij ishte ndërkohë motra e Naim Gjulbekut, herojt popullit. Edhe duke qenë edhe kjo lidhje miqësore që detyrimisht i takonin gëzimet dhe hidhërimet, kam pas një miqësi më të afërt në raport me të tjerët. Mbase ekzekutimit të babait tim të Irdemit, kuptohet që rrugët tona u ndan. Ata vazhduan një jetën e tyre në gjithmonë në administrimin e Partisë Punës, ne u konsideruam, kuptohet, armiqtë e klasës. Ndërkohë, mbase ekzekutimit të babait tim të Irdemit, kuptohet që rrugët tona u ndan. Ata vazhduan një jetën e tyre në gjithmonë në administrimin e Partisë Punës, ne u konsideruam, kuptohet, armiqtë e klasës. Ai regjim prodhoi një urrejtje mes njerëzish, ashtu si dhe prodhoi urrejtjen mes klasave. Nuk ishte as më pak dhe as më shumë nga ato karakteristika me të cilat stigmatizohej po aq edhe sistemi kapitalist. Miqtë e armikut tim janë po aq armiq të mi. Zenel Islami kishte miq pa dallim klasash, bot kuptimesh dhe ideje. E jo më të ndante miqësitë e tij historike, tani pas ardhjes së komunizmit në Shqipëri. Një prej tyre ishte edhe Qamil Çela. Qamil Çela është një në figurat më interesante dhe më të ndershme që ka patur historia e zhvillimeve social-politike në Shqipëri pas vitit 1920. Qamil Çela ka qenë një ndër nimësit më të afërt Fanolit dhe kundërshtar i madh. Qamil Çela është njeri për cilin edhe në Hoxhët e një nga veprat e tij kur lindi partia, thotë Qamil Çelë si thonin kuqalash, po ishte i nërsh. Misia me Qamil Çelën binte nësh me qendrimin që mante regjimin ndaj Qamil Çelës. Qamil Çela ishte njeri i cili e kishte quajtur lëvizjen e Haxhi Qamilit të këtyre si një lëvizje obskurantiste, antishtet, me prirje destruktive, po binte nesh me idenë e Enver Hoxhës për Haxhi Qamilin. Po ta shikosh me vëmendje të gjithë ato që u goditën nga lëvizja komuniste në veri, u goditën për mungesë të luftës së klasave. Tuk Jakova, Dalindreu, Liri Gega, Arif Gashi me vonë. Ato në fakt po e nishte sigurimi. Ai po u thonte me veturën e tij, i del përpara një oficer që e nishte vazhdimisht. I thotë, a ka mundësi me marrë, thotë, në veturë? Po më thotë, se jam të shku me shërbim X vend. Edhe ai në fakt po e nishte edhe donte që të thonte me te. E t'hynte në biseda. Edhe kështu që, dhe me thonë, sigurimi po nishte edhe bile thotë, kjo e ka qfaq këtë mendim, ka thonë, si kur po më njekin mund sigurimit. Edhe ato kuadrat i kanë thonë që sigurimi s'ka pse me t'nje këty, ti e kuadri joni, kuadri partisë. Për me ja largu, si me thonë që në fakt sigurimi po e nishte, edhe ishte menu që koha ma përshtatshme për të eliminu Zenelin, ishte nën korriku kur do bëshin përgatitit për 10 korrikun. Më 8 korrik 1961, Zenel Islami lajmërohet nga general Mihallaq Ziçishti për të shkuar në festën e ushtrisë në Labinot. Dhe kundër dëshirës së tij, duke konsideruar atë detyrë partie, shkon në Labinot së bashku me disa kuadro të tjerë.
Ajo që ka ndodhur me nën korrik ka qenë enigmë për shumë njerëz. Me nën korrik para dreke në kemi qenë të familja Pereva që përmenda në Belsh të Elbasanit. Zeneli i mati i tha nënës bënte me vete një byrek. Baba i bisedoj me to, edhe çuditërisht atë ditë ajo mori nanën në vete dhe dolën me shetit rreth liçenit. Edhe i zoti Pereva, Hasan Pereva është qytet, tha diçka i lvizta këtu. Edhe ne na bani përshtypje se çka i lvizta, po nuk folim atë. Thot dritë, thot, apo më jep me hangër, 70 vetot kam në pritje. Kush e di thot kur vi. Shkoj. Duhet me shku, thot, se s'ban, thot, atë thot, se e kam këtë mas më veqe edhe mas mendojnë se pala për te. Kur iku, si kur u këputa kretë. Kishte kënu, kishte vallëzu, kishte këcy, kishte ratë qiftelis. Dhe qesvja thojnë, thot më falë, se gjena me hinë haktimne, që diq i ka vra vetin. Familjen e Zenel Islamit neve kishim komshi, tu njët me neve në katë dytë. Shkoshin shumë mirë burre gru, ishin njerëz shumë të sillshëm. I ditë feste, dollën me shetitën e gjithë, se kishte festë, më kujtohet mirë që alloj feste kje, edhe e pam që a i kishte pi, na thanë, na tregu, edhe arthi vdek, i vra. Na bani përshtypje shumë, na qeveritarët nuk e kas jeri. U falë për vrasjen punë qeverie, në ne u shasricëm gjithë. I matë ka qenë njëri i gëzushëm nga natyra, 36 vjeç. Aty ka patur vetëm një incident. Incidenti ka qenë me Ilo Themelin. Ilo Themeli në atë kohë ka qenë sekretari i parë i Komitetit të Rinisë së Elbasanit. Në një moment i thot Zenelit, çu të shty që shkohen në pushtet. Se sot jenë pushtet, nesër se prej pushtetit, sot jenë tribun, nesër se jenë tribun. Nga shtëpia ku kanë kaluar natën kanë dalë nga ora 12:30. Se zakonisht bëhej të shtëpia bahollëve, të bëhej festa, dhe prej aty shpërdashin në shtëpinë e fshatarëve për të fjetë, për të kaluar natën. Dhe në momenti që i marrë ka dashur shkojë te makina e tij, 2 djemë të ri e kanë ndërprerë, kanë futur makinën e zëvendësministrit të parë. Së bashku me kryetarin e degës, me këto të tjera, dhe nuk dihet vazhdimi pastaj. Ka patur shumë hipoteza. Ka patur shumë hipoteza se ndodhi buzë lumit nuk ka ta. Ka patur hipoteza që ka lënë një letër, pas se të ndodhë ngjarja, letra nuk ekziston asnjëherë. Ka vetëm një dhënë anësore, e cila është pastaj më besueshme. Aty afër ka qenë shtëpia e rojtarëve të pyllit. Dhe në shtëpinë e rojtarëve të pyllit ka ndodhur eliminimi i tij. Uftun të gjithë, i uftu Daja në Zeneli. Daja i ra i hilës se ishte kontradita madhe me Enver Hoxhën, nuk shkoj. Labinot Zeneli shkoj. Kur dalun mas dite, po dilje ishte hap lajmi që u vra. Zeneli vra veten. A më i bia ka. Ai nuk vra veten, po e vran. Unë pranaj nuk i ka, se në unë atë do kishe pësu, po ishte i do Daja në shnetin atë kohë. Sipas një informacioni që dërgon të kryetari Degës punëve të brendshme në atë kohë, pas një përplasje, me shumë aksidentale, se sa e planifikuar. Dhe u dërgu për të hetuar ngjarjen një general i Ministrisë punëve të brendshme, Niko Ceta. Nuk ka asnjë informacion të shkruar nga Niko Ceta si ka qenë ngjarja. Ka vetëm një letër ku Drejtoria e Sigurimit të Shtetit, Komiteti Qendror i dërgon Enver Hoxhës, ajo informacioni që shkonte pothuajse i përditshëm, dhe ku është bërë një shënim i Enver Hoxhës që pse është shkuar kaq larg, a nuk mund zgjidhej ndryshe, ti më informoj shoku i tij. Kur erdhi këtu, lajmi u përgatitën njerëzit me shku në mort, si e thot, me rastin e vdekjes, edhe me shku në Shkodër më së nej. Mirë po, nuk i lanë, thanë, a i ka vra vetin edhe vetë vrasja e dënon partia si akt, pra ne nuk do të shkoni. Edhe gjetën rastin ato kur nuk ishte kontrolli i vazhdueshëm, edhe hapën e pan që plomat i kishen mrapa. E si vritet vetja, si me thonë, mas shpinë, në kokë, mrapa. Edhe kjo të regon që ajo ishte vra dhe folën këtu po me shumë rezerve dhe mësanej me qenë se
u dënuar me si vetvrasje edhe opinioni, si më thonë, ose shpjegimi i autoriteteve ishte kështu. Zeneli ka vetë vra vedin i pak kënaqur nga funksionet se priste dhe me sikur të ngrihesh në pozita më të larta se sa kryetar komitetit. Para se të kthehej trupi në Shkodër, një kirurg i njohur është përpjekur të mbyll plakët e trupit. Ne lajmin e kemi marrë në orën 4 pas dreke, kur na thirri nana, tha, shikoni ç'thojnë këto burra, tha, Zeneli ka vrarë veten. E maj mend momentin kur nana pyeti me sa e ka vrarë veten, ai tha me pushk vet. Atë nana shkoi, tha ato pushkën e ka këtu. Kur nana shkoi me marr pushkën në raft, në shirtarët e raftit, ai shkoi me të, nana erdhi me pushkën e mbështetur. Mas një javë ne hoqëm rrobat nga shtëpia, me një herë hyri tjetri. Por e maj mend atë ditë që një nga njerëzit që jeton të afër nesh me pyeste vazhdimisht ç'ndodhi me babën, pse bani baba këtë, unë mendoja se është interesim, por me vonë mora vesh se i bënte informacione për dekën e punët pensme. Trupin e pajet të Zenelit e sollën në shtëpi në ora 12 të natës, dhe njerëzit e sigurimit kishin marrë më parë rrobat e tij në shtëpi për ta veshur. Bashkëshortja Drita ju kërkoi atyre që t'i silli rrobat që ai kishte pasur veshur, por edhe pse i than po, ato nuk ja sollën. Po kështu, arkivorin e hapen vetëm për pak sekonda dhe bashkëshortja e tij, pa se nga trupi i tij rrithehen dhe gjak. Në ora 12 të natës, familja e Zenelit e shoqëruar nga zëvendës kryetari i degës së brendshme të Elbasanit Çesk Shoshi, që survejonte çdo gjë me një kamion, niset për në Shkodër ku do të bëhej varrimi i Zenelit. Nga momenti që familja Zenel Islamit u njoftua zyrtarisht se ai kishte humbur jetën dhe deri në çastin që nisën me kamion për në Shkodër, në shtëpinë e tij në Elbasan nuk shkoi për ngushëllim asnjë nga kuadrat e lartë të partisë dhe pushtetit të Elbasanit. Sikur u ka bit, jo vra veten, po si vra veten e dashit. Atë në konferencë që ka marrë kishte në labinat të Elbasanit. Kupton ti? Si mas asaj, nga thonë që du më nalë me pi ujë. Pa që kështë nevoj për i labinotit me pi ujë të qesë mja Zeneli. Ngelem që ka mundësi që në dhe ke punë. Që Zeneli ishte një njëri që jo deshte shtetit, jo familjes, po shtetit jo deshte në ratë. Trupin e ka sjellë pak para varrimit. Njeriu i parë që e ka parë trupin e tij ka qenë Xhabi Gjylbeku, edhe ai tha nuk është vetvrasje. Sepse njëri plumb të dukshëm, babai e kishte në ballë nanën e majtë. Dhe daja, Xhabi Gjylbeku tha, Zeneli ka shkruar me dorë djathtë. Dhe është e pamundur me dorë djathtë ta vrasësh veten majtës. Plus plagëve në trup. Ishte e paperceptueshme për të. Shtëpia ku jetonte daja ku shkuam ne ishte 1,5 metër i tokë. Me që ishte korrekt, dritarët ishin të hapur. Dikush rrit të babës nga puka, u futen nga dritari edhe e pan, e hapën trupin, e i tha nanës që nuk e ka vrarë veten Zeneli. 4 venda thot janë plakt. Jo, tha me di se ka vrarë vetin. Nga shteti, nga partia, nga kërkush në kartë, vetëm njerëzit e mi. Baba së dia ka qenë, e ka në hapë, tha, këna po, 7 lume, s'ka mundësi, thashtë babaj, s'ka mundësi që pistoletet të. Sa herë të rejqër kishtë edhe me qenë me breshëri, 7 plumat i bjë njerit. Dhe njëri kur ka marrë një plumë në balë, t'i pire gjokësit të poshtë. Dora, dirohet, nuk ka ma mundësi me vëraj. Vetë një plumë, e kanë vërë. Po tek ura Valdesit, aty këshin dalë këtë sigurimin e shtetit, lejunë vetëm nanën, atë motrën e tij, nipin e babës, edhe 3-4 kushëri. Tjerë të thanë këthënë mbrapsht. Shpëra shumë pak njerëz edhe. Pastaj kanë ardhur njerëz këtu, kanë ardhur shokët e babës natën, tinxash, mas një ditet, mas një jave, mas 2 javësh. Duhet i kuptojmë se edhe filloi kalvari pastaj deri që u preshtu nëna nga partia. Janë nisë më arë shumë po janë, po i në lunë. Sigurimi ishte nuk leshin me hindo. Asë mu deri në kohën që donë të me dalë gjenazja, se gjenazja ishte në 4. Një orë për para më lanen mu edhe njerëzit e mi. E premin besë.
i burë që do me të vratë për balë. Nuk ka se lloj mundësie të kush. Jashtë i ka vu të mësonin edhe ka kapë dorezën, po e një herë, se dytën më sëndaj, s'ka mundësi mira vetës dy herë. Kanë shkruar dhe kanë marrë trajtat nëshme, thanjet, po në atë kohë e dejmë se të venis dhe gjithë bashkëfratarët e ti që kanë punuar në bankën pukë me ta shumë vite, edhe nështë ma shumë anojnë nga vetë vrasja. Një njeri tillë ishte vështirë vetë të kush pushkën në ta. Feja e komunizmit kultivohej nga kulti të vdekurit, dhe i vdekuri ishte ai që miklonte më pas që situatat të rridhnin mistershëm, derisa në heshtje gjithsesili riskiconte planin e çdo vrasje që kryhej kryesisht natën. Gjithçka kishte qenë interes në këtë lojë kaq ideologjike që quhej komunizëm, dhe gjithçka pastaj drejtohej nga interesi vetjak. Siç dhe ndodhi për shumë kohë, ku ishte vënë në lojë dhe po luhej interesi i udhëheqësit, patologjia e tij dhe e kastës së tij, dhe ky padyshim kishte qenë favori i Enver Hoxhës. Kur ka ndodhur vetvrasja, e ashtu quajtur vetvrasja e Zenel Islamit, ndërkohë familja jonë kemi qenë të internuar në qytetin e Fierit, mbasi në 18 qershor të 61-shit ne jemi internuar. Edhe vrasja e Zenelit që u bë me rastin e fesës krimit të ushtrisë 19 korrik, kur e morëm vesh, nëna ime shprehu një keqardhje të madhe për atë miqësi, për ato kohë që patëm, sepse Zeneli jo vetëm që ishte njeri i luftës, po ishte edhe figura kryesore e Migjenit, Luli vocër. E vranë, thanë gjikë, asnjë nga njën e veçtë e mi nuk e pranon që ka vra vetën. E vranë. A i ishte nxansi i Migjenit, ishte burë shumë i ndershëm, shumë i mirë, fytyrë qeshur, neve veshin çdo të dilë. Ke Zenelin familje, daja. E vranë, nuk vra vetën, nuk bani ashtu si deshën ato, pranaj e zhdukën. Elbasan, ose tek njerëzit tek besimi Elbasan ka kaluar nëpërmjet dy dyrëve. Afërsisë me Gjylbek të Elbasanit, pavarësisht se ishin ato, dhe miqësisë me Shamil Çelën. Tarif Peqini që jeton në një pallat, të Abdis Skarpari që jeton në një pallat, dhe gjithmonë thonin jemi të bindur që ai nuk e ka vrarë vetën. Është një vrasje politike e pa kuptueshme pse. Por atë flit që gjithmonë mirë. Të më kujtohet. I maron të hallë, ishe shumë njeriu thjesht, në realitet shkoshë mirë. O mbrëllë organizata e Krus, atje ishim ja 70 veta, Fatime Tafa, tha, ishte sekretare e partijet atë. Tha, kena vendosët me, o më prashtu nga partia ose me da Zenelin. Partijat e ke keni, unë Zenelin se daj. S'ka pse da në Zenelin s'ka kur gjë. Ama u qunë tanë vetëm një burë, që s'do të harroj kur, ishte shqicë cingaresh, po më bate pjesë të organizatës Krus, tha pse më noni këtë, qatë dinë thotë, kjo thotë se qa bajmë na jashtë. E tjenë kom për rrisë me fort të drejten, një muj rresht, a mas të ma shumë, kam shku në 7, e kam darë në 4. Në 4, herë një sigurim tjetër, herë një tjetër, herë tjetër, kote e kedi me mu. Ju e dini ma mirë se di unë, a i s'ka kur gjë, a i ashtë i nërshme së duhet. Kur i thoshe këto hedhshin për pjetat atë sigurimit. Deri në atëherë nuk ishte ndodhur që garat e këtyre të dënuarve ose të eliminuarve të largoheshin nga partia për të rritur një kujtim. Ishte ndodhur kundërta, mohonin për të shkuar te partia. Ne si kërkuan atëherë tri gjëra. Ta mohonte Zenelin, ta pranonte që Zeneli ka patur dyshime kjo për Zenelin, dhe të ndahi prej tij, të kthej tek emri Gjylbekut. Çuditërisht presionin më të madh ja bënte kryetaria e grupit rreth, pastaj u bë ishte antar kandidat e Komitetit Qendror Zina Fraja, për të cilën nana ime e kishte futur parti. Por edhe kanë dhënë porosi që thuj dritës të ndahet nga i tradhtari. Dhe fakti që
Nana nuk e mohoj, e bërit pa mundër dënimin e tij, edhe publik. Që nga 61 që u vrapava deri në 70 nuk na dhanë as pension, as nuk lejonin përmendjen e emrit të tij. Mund të shkruaj çfarë të doje për Migjenin, po mund të shkruaj për Zenelin, për prozën e tij, u hoq nga tekstet prozës së Zenelit. Vjen fari kraja, i sigurimit Tiranës. Pas afat prej Tiranës. Se dite pse unë sot do të shkoj. Dritë, thot, shko, thot, me sy hap, thot, me krynal, thot, se Zeneli s'ka kur gja. E mërë Gjavidin për krajt edhe dalim, edhe unë, me Fatime Tafen. Mërë, thot, edhe tesën, po me thamë pa marrë edhe tesën, pëse s'pa marrë. Atje ishin edhe Mihel Doqi, Bilar Paruca, Baholli. Unë ju kam thënë, Zeneli s'ka kur gja. Zenelin në fund. Thash, Zenelin e kanë vra. Që s'ka mundësi Zeneli me pas 7 pluma. 1 mira, ka bab, jo 7. Sër Baholli nuk foli heq, Bilar Paruca foli. Tha, pse flet në këtë njërë, tha, a ke fmi? Kam fmi, thash, fmi do t'i rres, pas ke dërt. Fmit janë të mitë, thash. Të mitë e Zenel Islamit, të ke keni tesin e partisë. Unë prapë juja jam, se s'kam kur. Me këtë parti jam rritur. Ja 8 muaj më lanë pa punë. Ishte një shef thogorijet, që kjo thamë, që atu i Bilar Paruc. Një ata që ka pru Zenel Islamit, i kam shqitë, se du ma hangër bukë. Tash mje punoj me shi rrugat. Se unë du me shi rrugat, e fmi du me rritë. Ate më qunën magazier, ekonomat e ta në shpit fmis. 21 vjetë punova aty, shyt një jam desht, fmit më deshte në fart, vedria më doli, çdo provim ishte në radio, se doli shumë mirë. Por për çdo ditë unë kam pas njërin e sigurimit, shkonte 1 vit e 1. As i ditë s'kam nej. Mandej në vorrem kam pas këtë ramen, sa dik ramen. 1 javë rresht. Kush pa vjen e kush pa më shkan. Ajo që ka qenë makabre, ka qenë hapja varrit i meti. Varri është hap disa herë. Që s'duke i lartë, në komitet qendror, kishte 2 rryma që përplasisht njërin me tjetër. Një rrymë që e donte figurën e Timeti dhe një rrymë që nuk e donte. Ato që ishin punuar me Timat, për shembull si Adil Çarçani apo Hakitoska, e me vonë Armizalia, ishin njerëz që e mronin figurën e tij. Shkova te vorri, e gjeta vorrin e hapur. Thot, bëjna gjia, thot, ai voragjia që ishte, thot, më i dritë, thot, ta kanë hapë vorrin, thot, kanë ardhë sigurimit, thot. Kishte 14 vjetorin, kishim ditënjes ti. 14 vjetorin, kishte marrë i të prunet balla. Ma në kujshi. Njëri me bicikletë, që më rute gjithmonë, dhe ku shkoshe, ku mishe, ma ka kap tupën e lune, ma ka herë në lokë. Në qeshor korrikun e vitit 1970, Enver Hoxha ishte vizit në Veri të Shqipërisë dhe u ndalë në Puk. Para se të shkonte në Puk, u ndalë të një familje e Pukës, zekëqira dhe gjeti një fotografi ti me babën. Edhe pa ku është familja, pyti për familjen, edhe pyti tha nesër do shkojmë në muzeun e Pukës, a do gjaj Zenelin aty. Naturisht, deri në atë kohë nuk kishte fotografi të bashkë muzeum. U lajmëron të Pukës, ata erdhën për gjithë natën këtu tek ne, morën një fotografi të babës duke folur kur kanë ardhur është të Migjenit, edhe e vendosën muzeun. Ato kanë bën një muze, ishte bën muze kjo shkolla, edhe shkolla muze Migjeni, edhe besoj që atje do ta kenë vënë atë fotografinë e Zenelit. Thot, kjo është fotografia për cilën po flitej, thot, sepse Zeneli thot që e hyni, që kadër i mirë, thot. Enver Hoxha shkojnë në muzeum atje, u ndalë gjatë para fotografisë Timeti, si që thonë ato që kanë qenë dëshmitar, i shkunë lot, e njeu ose bërë si kur e ndje këtë punë, kjo është një çështje që së takon mu, edhe foli për Timat, që ka qenë figurë e shquar, edhe pranoj për herë të parë publikisht që eliminimi i tij ka qenë gabimi ynë. Me këta rast në u lidhë pensioni e drejta shkollës e tjera, po ishin pa llogaritshme krahasim me humbjen e tij. Ku vetën Veri po shikonte në muze këtë fotografinë, edhe thot kemi humbur një kuadër të mirë, Zenelin. Edhe me këtë rast, u kuptu që
Shokunverë dhe partia do ta vlerësoj ndryshe Zenelin. Edhe kështu që me këtë rast, si më thonë, kur ju mos anej flitej lirshëm për Zenelin. Shpesh herë miqtë e mi më kanë pyetur, i pari për Spirodete më ka pyetur kur kam shkruar romanin Vrasjes Lulit vocër, pse ndodhi vrasja? Cili ishte shkaku? Në radhë parë ka qenë ringritja nga ana e tij e çështjes së Iballës, edhe ngjarje që ka ndodhur në Iballë. Jo vetëm letra e parë që është botuar, por edhe letra tjera ose takime tjera dëshmojnë se ka qenë një nga brengat e tij çështja e Iballës. Së dyti, njerëzit të cilët ishin përfshirë në këtë ngjarje ose ngjarje të tjera, disa nga të cilët pastaj u dënuan vetë nga Hoxha, e kishin gjithmonë atë ndjenjën e shqetësimit ose tragjikut se ringritja e kësaj ngjarjes do kthehet të hapja dosjeve të vjetra të Kocixhoxhës, se këto ishin njerëz Nesti Karengji, Mellaz Gjëçishti, Llambi Peqini, ishin njerëz që ishin përfshirë që në kohë të Kocixhoxhës me këtë ngjarje. Dhe krimet e para kishin ndodhur pikërisht atë kohë ku këto kishin qenë pjesë. Pra, kishin qenë njerëz i liçuar këtyre ngjarjeve. Nga ana tjetër, Zeneli po bëhej shembull i keq. Pra ai ishte mik i Beqir Ndreut. Kishte qenë mik i Dalin Ndreut. Kishte qenë mik i Salion Berit. Pra kishte qenë mik i disa njerëzve të cilët ishin eliminuar atë kohë nga shteti, nga partia. Ai është kritikuar shumë i madh për takimin e fundit që ka patur me këto. Një variant tjetër thuhet është ky, se Hrshovi kur erdhi në Tiranë në 1957, sa ku kam Zenelin, se Zeneli ka marrë në Bashkimin Sovjetik, ka marrë në dalitar atje. Se kishte filluar revizionimi i Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik në atë kohë, ose u majtë konferenca e 81 partive në Moskë, me radhë historia kështu i thotë. Edhe kuadrat që ishin për Rus, u shdukën gjithë, vëqen. Për vlerat e tia, për rolin që ka luajtur, popularitetin që gëzonte, edhe shërbimet që ka kryej për Pukën. Zeneli ishte nxënës ideal i Migjenit, edhe si nxënës ideal i Migjenit, ai herë përfaqësonte ato, si me thënë, nxënësit e asaj kohe, si nxënës me inteligjencë të dashuruar me shkollën, me zhvillimin, edhe të marrë parasysh që shërbimit që ka kryer Zeneli në Pukë, ne e kemi prej të mirë atë vlerësimin që ju bën Zenelit, për faktin sepse ai ka qenë një nga kuadrat e Pukës, edhe e ka përfaqësuar denjësisht Pukën, edhe është një vlerë për Pukën Zeneli. Kjo është vetëm një prej mira historive që i përket kaluarit të gjatë të dëshmive gjatë periudhës komuniste në Shqipëri. Këta zëra janë vetëm një pjesë e vogël e asaj tragjedie që mund të shkruhet për mundimet e atyre shqiptarëve të cilët ju nënshtruan persekucionit politik dhe për ndjekjes shembullore të lirisë në bindjet dhe mendësitë e tyre. Tregime, mendime, interpretime mund të ketë shumë, por ajo që na rëndon më shumë se gjithçka në këtë epokë të re e rizgjimit të ndërgjegjes mbi të kaluarën, është ritregimi e atyre historive që do tilla makabritete të përbindshme të mos përsëriten më kurrë.